Deloitte është një kompani lider ndërkombëtare me prezencë globale që ofron shërbime të konsulencës financiare, të auditimit, konsulencës ligjore, taksave si dhe shërbime të ngjashme. Unë jam Idlirjon Kraja dhe jam nën drejtor në departamentin e konsulencës financiare për vlerësim dhe modelim. Unë jam Flavia Kina, jam menaxher në departamentin e financial advisory në Deloitte. Deloitte përveç është një lider në shërbimin e konsulencës financiare, është edhe një lider në përgatitjen e profesionistëve të talentuar me standarde ndërkombëtare. Në Shqipëri, Deloitte është themeluar në vitin 1996, fillimisht duke ofruar shërbime auditimi dhe më pas duke integruar hap pas hapi të gjithë gamën e shërbimeve që ofrohen ndërkombëtarisht. Rishtazi është themeluar dhe Deloitte Digital që ofron konsulencë në zhvillimin e shërbimeve digitale. Kompanitë me të cilat jemi angazhuar kanë një shtrirje që përfshin rajonin, Europën qendrore dhe lindore, si dhe shtete si Gjermania, Italia, Luksemburgu, Zvicra apo Belgjika. Raportet financiare janë një mjet shumë i rëndësishëm për të transmetuar një informacion real dhe në formë të duhur dhe të dobishme për përdorësit e pasyrave financiare. Grupi BALFIN është një ndër pionerët e aplikimit të standardeve ndërkombëtare të raportimit financiar. Ne në Deloitte kemi një motto to make an impact that matters dhe jemi shumë të lumtur që kemi qenë për krah grupit BALFIN duke dhënë kontributin ton në përgatitjen e pasyrave financiare të konsoliduar në dy vitet e para. BALFIN sigurisht është një ndër aktorët kryesor në tregun ton dhe ka treguar vazhdimisht objektiv të qëndrueshëm në implementimin e standardeve më të mira operative, si dhe në ndjekjen e objektivit të një rritje të qëndrueshme, si lokalisht ashtu edhe ndërkombëtarisht. Ne kemi pasur shumë bashkëpunime me grupin BALFIN për projekte të ndryshme dhe gjithmonë kemi gjetur profesionalizëm, korrektesë për mbi të gjitha, një dëshirë për të përmirësuar vazhdimisht. Një nga eksperiencat më të fundit që mund të përmend të bashkëpunimit mes nesh është organizimi i BALFIN Retail Forum, ku ne si Deloitte ishim angazhuar në studimin e tregut me pakicë dhe ku prezantuam rezultatet e studimit tonë si panelist në forum. Mendoj që ishte një organizim shumë i mirë dhe me vlerë të shtuar për gjithë pjesëmarrësit e këtij forum. Tregu në Shqipëri është një treg i vogël dhe prezenca e kompanive si grupi BALFIN ka një impakt shumë të rëndësishëm, jo vetëm në zhvillimin e ekonomisë drejtë për së drejti, por edhe në mënyrë indirekte duke shpilluar shoqëritë e tjera dhe në ngritjen e tyre në një nivel më të lartë konkurues.